30 ditën e sotme ka folur më shumë rreth jetës së tij profesionale, por edhe ato personale. Gjatë një interviste, ai tregoi se largimi nga muzika është në planet e tij të ardhshme, pasi dëshiron që t'i përkushtohet familjes. Mendoj të përfitoj edhe 3-4 vite dhe pastaj gjysmën e jetës ta mendoj për familjen time, të bëj një hap më serioz. Muzika është adrenalin shumë e madhe, duhet të stopohem. Muzika të lebeqaro, vla. Edhe 3-4 vjetë do shërbej në muzikë, sepse kam shumë bashkëpunime që dua të bëj dhe mendoj të stopoj, sepse unë kam adrenalinën të pakontrollueshme. Jam shumë i bindur për këtë që them. Si të thuash, it's enough. Boll, 37 vjeç është edhe mjaftueshëm, e 3 vjet shkoj 40. Unë nuk jam dakord me veten time të vazhdoj në një moshë kaq të madhe me muzikë. Deklaroj stresi duke i habitur të gjithë.